Firja e Nastradinit. Një herë, gruaja e Nastradinit ishte duke lindur. Në dhomë, përveç Lehonës dhe mamis nuk kishte njëri tjetër, ndërsa Nastradini qëndronte në oborë. Pa pritur, Maria hapi derën dhe thirrje. Nastradin, të dërroj, të në qerasësh, dhe i tregoj të për Salini. Por shumë shpet, Maria thirri për sëri. Nastradin, të dërroj, ja dhe fosh nga tjetër. Sa po Nastradini desh të shikon të fëmijët, mamia për sëri thiri. Ty Nastradin të kanë cilë shumë, ja dhe një tjetër. Këtë herë, thiri dhe Nastradini. E dashër, rita në lampa kësohet, përsa këta fëmijë këpu, dojnë në drinë.